Në këto minutat e fundit të programit tonë për ditën e sot, më do të flasim edhe për këto ditët e fundit të vitit, të cilat gjithmonë mundohemi t'i zëmë përmes fotografive të ndryshme, fotografive të bukura, të cilat vijnë prej ambienteve të dekoruara për fund vit. E thashë edhe në fillim të emisionit, shumica e këtyre fotografive, portreteve familjare ka një vulë që mban emrin e Nori Kukës, kështu që Noriku ne kam në studio. Noriku, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Ardhëm në këtë pikën më të bukur të vitit, le të themi, që është fund viti dhe gjithmonë i ke kushtuar një rëndësi të veçantë fotove familjare, portreteve familjare dhe sidomos fëmijëve, me çka dhe ke nisë punën fillimisht, për fund vit. Edhe studios i jap një rëndësi dhe i realizon fotot. Për ty çfarë do të thotë kjo periudhë? Për mua është pjesa më e mirë dhe besoj që prej shtatorit veç fillojmë më para pregadit. Për shkak se është edhe qyshe përmende që është piknisja e karierës kërë kom fillu me i bo fotografit e fëmive, dhe më thëmë për fund vetë, dhe që është edhe kom fillu më marë mandina intenzivisht me fotografi, është një emocionim veçan, dhe është një svit e veçan se qdo vjetë për do të me qenë ndryshe, për do të me pasë, dhe më thëmë, atmosfera ma të reja, ma moderne, e si vjetë për shkak pandemis nuk ka pasë edhe shumë ku mu furnizu, kështu që është doshtë me improvizu shumë edhe me kombinu shumë. Ndërkohë ne vetë se po i shohim disa prej fotografive që janë të këti viti, apo janë edhe koleksionet kalume? Ja, viteve kalu me shumica, këto të vitit tash do filloj me i postu, për shkak se kemi doshtë pak me i lonë që mi ardhe i rafesta, që mos me fillu që shpillim të djetorit, tash kemi fillu me i postu kadal kadale, gjithë dhe ditë kome pasë diqka të rejtë, diqka të bukur. Ndërko, Noriksi është punosh në këta periud të vitit, punosh me fëmi të moshave të ndryshme. Ashtu e ke njës dhe duke që kjo pasion ka vazhdu? Me fëmi është puna ma e bukur, është puna ma e pështira, përshkak se disa fëmi edhe ndoshta ambientin, ndoshta disponimin, ndoshta pësësikim, se du të mjë o pështatë edhe gjumin shumë shpesh fëmive, edhe pas taj vind të revoltum, nuk dojnë, du të me pas pak ma shumë dorem. Mirë po, fëmit, në momentin që të busqishin, atër fotografiave që është ka përfundu, dhe me thonë, sepse një busqishin një fëmis është sa një mi fjallë një fotografi. Dhe me thonë, njerëzit me njëherë fillojnë të knaqen, fillojnë të... edhe kur i shojnë fotografit, krijojnë emocione tjera. Nërku, e di që pikrish për këtë, do të për të tërhjek vëmendjen e fëmive për të realizu fotografi, angazhoni një staf i tërë, jo vetëm te, që gjithashtu e kam po edhe në bashkëpunimet e kaluamet që kemi pas, që je shumë i përkushtuar, jo vetëm aparat në dorë, po bën dhe lojrat të ndryshme për me tërjek vëmendjen, dhe e tha që e merat busqeshje natyrale të fëmijëve. Do të me rritë palat që në thonë, gjithmonë, më thonë, mu më pëlqen fakti, nuk e di e ke vrejt nështë ta në përshtëpi që kur bohën prind të djallet e se vajzës për herë të parë gjysha, që është për një erë, thujnë edhe fëmi, thujnë, kur se këmë po babin që shto. Edhe më ndina ata fillojnë, jo lehin, jo bojnë si maca, jo bojnë si qeni, jo bojnë kështo. Dhe më thonë, fëmit kanë qefë këto lojna, edhe më ndina që ty edhe knaqen. Edhe më ndina unë e këmë vreqat fenomen të gjyshrit, edhe ja këmë vjedhe dhe e këmë adaptu në pjesë të repertuarit. Dhe më thonë, ta në konë jemi tre veta që i arktojmë fëmit që me nëzirë maksimumin prej fëmive. Sa e një vetët plëtsumë më pasaj, sepse sezona e dimrit dhe këtyre fotove vjen pas një sezonën ngarkuar të verës me fotot e dasmave, që këtë vetë le themi që e ka ndryshu sigurisht pandemija, apo përgjësisht është kështo. Po që edhe si vjetë edhe pandemija është ndryshu dhe punën e festave, se fatkesisht familjet ka nevoj me u fotografu mas orarit punës. Edhe ta është orari punës në ora 5 edhe po do të me mbyllë studion edhe me vazhdu me shku dhe me thonë shpe. Si vjetë kome qenë shumë ngjeshën, përshkak se nuk kemi shumë ko, qysh po flitë të ashtë djelë, indegjoha lojme që prapë se prapë po vazhdan me mu mbajtë kjo ora policore, edhe përshkak asojna kome i kushtu edhe festave të fund vitit dhe me thonë, me siguri nuk kanë me mri gjithë me i marë ato fotografit, se zakonisht familjet, unë i kumpa dhe kërë në fotografu në përqendrat të lektarës të dikun, ka qenë pas orarit punës, se përrendë normalisht du të me punu të shkretit, dhe në ora 4-5, e tash në ora 5 të qka me bu ma për para, me ufonizu për shtëpe, apo me shku me bu diqka në aktivitet tjetër. Nërko, e përmendi që ka qenë sfidu se këtë vetë edhe furnizimi me zbukurime, me dekoret e nevojshme, por në përgjësi për gjitha ta që janë duke na parë, për të nxjerë një fotografi të bukur festive të fund vitit, qëfar është domosdoshme?
Duhet me pas, dhe më thonë, me vendosë ngjyrat cilat jenë moderne në atë vetë, për shkak se duhet me shku pak edhe me trendin e rrobave. Dhe më thonë, gjysh po shkojnë rrobat, duhet me shku edhe prapa vijat, e para, e dyta pastaj duhet me punu në shumë ngjyra. Dhe më thonë, me qenë ngjyrat shumë, sa ma në anglishtojnë vivid, sa ma të pashme, ma theksume, për shkak se ato ngjyra ma dina e bojnë fotografi ma të bukur, edhe normalisht duhet me qenë mjeshtri dritës. Për dritën e besoj që e një shumë mirë dritën, edhe andaj edhe dalin fotografit kështu si dukën, mu më thonë si të Coca-Cola, dhe më thonë, mu më vjen mirë që ma krasojnë me reklamave. Kur më krasojnë me Coca-Cola, dhe më thonë, unë e mendej që është një produkteve ma sukseshme në botë, kështu që është mirë. Ndërko, kjo punë nuk është se mjafton, dhe të të e blenë pajisit një vetë edhe më nuk ke nevoj me investu. Dhe të gjithmonë ndryshon edhe gjithmonë duhet investu. Prej vitit kaljumë, kemi përdur vetëm ndështa bredhen si bredh, edhe ato i kemi shtu dhe 4 bredha 3, dhe më thonë. Në përndryshe gjitha këto elementet i kemi shrytzu tash 3 i kemi kriju krejt, edhe janë të bome, dhe më thonë, posaçërisht për fëmijët, edhe kemi ek pak ma shumë e gjithë dekore si vjetë, për shkak se kompanit nuk jenë furnizu, për shkak pandemi se është bërë një panike madhe, dhe tani edhe asë biznisit së pëdin që ka me investu. Ndërko, Norik, e përmendëm pra që kjo situate ka vështirësu shumë punën edhe përshka këtë orareve, kështu. Por, interesi nuk po mungën edhe këtë vetë. Jo, interesi as pak për kundra zërë. Pavarësisht se ka qenë ndoshta një vit i brish, le t'i themi, po prapë duam një kujtë. Interesi ka qenë bile shumë i madhë, është për më befasu, përshka këse kam fillu me më thirë qysh në mes në nëntori, do më thonë onat. Po, është gëzimi ma i madhë, se pesho që shumica po janë me fmi moshën 0 deri 12 muaj, dhe me thonë e ka një fmi një bebe 3, edhe mundohën me bo gjithë shka për te, është një gëzim shumë i madhë për ta, edhe kanë qef mja kushtu gjitha të mirat e mëngshme, dhe me thonë se prind nuk kursihen për fmit, edhe më ndinë e bojnë maksimumin, e mu më pëlqenë shumë kër është kjo entuziasm, se në fund të fundit është aja fotografia që po mbetë të kujtem, kam fillu ma në fund me a kuptu rancine fotografis, edhe fotografia e mirë, se do me thonë një kod gjatë u folke jo e bëj me telefon. Po me telefon aja fotografi po humbët, na e kemi shprehi si studio dhe i shtypim gjitha fotografit, do me thonë gjithë mon klienta tonë i marim fotografit edhe të shtypuna. Ma tradicionale, po. Po një mrit me qatë tradit edhe kom dash me vazhdu dhe të njerëzit, kështu që më shumë shpesh mi dërgojnë në fatët në për rama, në për mure, në për që kanë vendosë, e për mu është një qefi madha, ja. Ta shë si vjetë kemi fillu dhe me albuma, të me dhone kemi një ofertë që nëse të dëshërëm direkt ja bojmë edhe albumin, kështu që është një kujtem ku mbetët i përjeqëm, edhe se dhe mos festat e fund vitit jenë krejt hareshëm, se gjithë shka është me ngjyra, me siguri është bu kjo si efekt, përshka këse është shumë ftoft kështu që i boj njerëzit atmosferat ma të ngrota me ngjyra, me kështu mrenda, që me humpa, ka ta me balancu mungesën e madhe të djelit në hemisferën kënina ka Evropa. Jashtë. Ndërko, përmendit që janë edhe fëmijët ata të cilët bebet, 0 deri në 12, që nuk mungojnë në studion të ndëvazhdimisht. Si është punosh me ta, se të digi si janë disa teknikat veçanta për të porsalindurit, le themi, për ata që ende nuk rinë ullur, nuk ecin. Po, i kemi, është ma e vështirë, po është ma e letë përshka kësa ata nuk lëvizin, dhe i kom kryu disa dhe me një kompani fes qefi, dhe me thonë ku i kemi kryu për mes silikoneve këto format ku fmit flajnë, mandina jo merë formën e fmive, edhe mandina ata veshërinë, disa dhe flajnë direkt, dhe me thonë se janë ma demila. Po është shumë lezet me i pa fmi, dhe me thonë, fmija është me sigurin është apë një pri begative më të mdoja që e ka njerëzime, kështu që është diqka shumë e bukër, e mande i kemi kriju këto shportat, e kemi kriju këto format, si vjetë e kemi bërë dhe një kuti ku pifusit, me dhe ata po duken dëvugur, si kjo veba ta është që po kalan, e kështu që besaj që kanë me pasi vjetë shumë fotografit bukrat pa pame. Rëgo, fund vitit gjithmonë si edhe fotografi me fëmi, po ka kërkeca edhe të vinë edhe vetëm që janë qiftë që ende nuk kam fëmi për fund vetë, apo i lënda gjatë zonës verës? Edhe qiftet, edhe familjet, edhe familjet a shumë. Në më dhonë, po më duke që pandemija ka ngrit atë vlerën familjare në nivel shumë atë nalë, se po vlerësohet prinde, po vlerësohet familja, edhe shumë, po më kanë thirë, më kanë thonë, apo bënë paketa edhe për veç të mdhej, për shkak se po dojmë qdo vjetë me pasë ka një foto kujtim, se nuk po dihet. Kështu që mu po më vjenë mirë që ka fillu kjo, fatmesisht është rritë edhe numëri madhe fotografe që po e bojmë punën teme, kështu që do më thonë kjo ndohat në mira familje që kanë mundësi me bo fotografi, e kjo është shumë e mirë, se kujtimet e vetë me janë fotografia,
Andaj, jam shumë i gëzuar që e kam filluar si unë si traditë, tash është bërë traditë kjo. Po vazhdohet. Po vazhdohet. Ndërkohë, Norik, këto gjithsesi se fotografitë janë shumë të rëndësishme e krejt, po megjithatë duke ditur standardin ton, janë të kushtueshme, janë të përballueshme ndoshta për çdo familje që ta ketë një kujtim të tillë. Unë e kam pak më të lartë çmimin se tjerë, për shkak se kam edhe investimin e madh. Po duhet shumë me investuar dhe me majt për me majtë një ambient të amin ngrohtë. Se shumë shpesh dëgjoj kur ankohen, kemi qenë këtu, ka qenë ftoft, ka qenë ftoft. Te unë për besë nuk mund të më anku për ftoft, veç mund të më anku që është nxehtë. Edhe, dhe më thonë, gjitha këto e bojnë e rritin një kosto. Plus, unë punoj me ekip të madhe, edhe punoj me shpejtësinë, dhe më thonë se realizimin e fotografive mas lartë të 3 ditë, dhe më thonë klientive që i ka fotografit në dorë, e kjo e bën... Sëpse janë edhe padurushme, padurushme e një. Ata me mujtën, tu i bo fotografit, atë në mjë uqit atë e vokë. Kështë që, kur lidhët kjo, prap është një që me mjafti arsyshëm, përshka këse nëse ki me bo një herë vjetë, ki mjaftushëm për me mlidhët për me i bo disa fotografi. Ti e thash që e ke vullën e shumë fotografi familjare, të momenteve të ndryshme, po ty, a ka kusht bënd për të? A e ke këtë mungesën e fotografi? Jo, e kom rritë ekipën mjaftë shumë, tash i kom, do më thonë, 90% kohës i kom dy fotografi që punojnë me mu që një kohë gjatë, edhe ma din, unë e thëmë i din repet, në aspektin se i din se që shedu fotografinë edhe punojnë një edicione, ata shumë shpesh janë të më realizu dhe fotografi dhe me mu, tash edhe i sa po martuar, do më thonë, si vjetë me sigurit të me bodi qka dhe me nusën disa fotografi për vitin e ri, pëse jam kujtimi mirë, është kur pishe njëri edhe ka një herëveq throwback time që i thonjë këto në Instagram ose diqka story, ata jo po knaqë që të le më të mi pas të mamë fotografit, kështu që... E ta me ndosh pas... 20 vjetë e po, të shpesu që kemi me jetu mirë edhe të shëndechëm, atëherë po pa tjetër është një lezet shumë i madhë mi pas fotografit. Po, edhe të mos mungojnë edhe ty si fotograf, sepse edhe ti ke nevoj të kesh ato fotografi. Pa tjetër, këmë fillu mja kuarantinë edhe vetë me qenë, dhe më thëmë para aparatet, jo veç mra pas e gjithmonë. Për fond, Norik, si ka qenë ky vetë për ty? Në fund vetë zakonisht ulemi me ndojmë për atë çfarë kemi kalu, çfarë plane që janë realizu, çfarë kanë bërë për vitin tjetër. Viti për neve artistave ka qenë shumë sfitus. Të me thonë, në artista që kanë me mbjetu 2021 me dalë, me vazhdu me karierë, ka me qenë nështëta ma i vogël, sepse shumë për i tyre i është dashtë veç me lonë këtë zanat, me fillu zanat tjetër t'i qka për me mbjetu. Unë kom pas fatin që i kom punu, mirë po nuk është që kemi fitu t'i qka shumë, por veç kemi mbjetu, të me thonë. Të shpesu që viti 2021 kom e qenë vet i mirë për këtë njerëzimin, edhe që virusi kom e marë fundin, se nuk ja dëshërë i kërkujna virusin. Se e ke përjetu një likur? E kom përjetu një likur teme, edhe mësë qëtë, unë kom thonë asë armikut më atë mazë për një dëshërë këtë virus. E shala, dhe më thonë, komplet popullet shqiptar, kom e pas një vit shumë atë marë, edhe meritan, përshkak se jemi të hekon si popull, i shisha për në tonë, cilët kam përjetu me vitet e tona, opresionet ndryshme për njerëzve, për sistemi që të ka qenë në të kaljumën, e kësik e kam pasë edhe që të virës, dhe me thonë, kështë që mu po më dhime në shumë këta që i po dojnë me sakrifiku shumë për këtë Kosovë, edhe i shala që vitet tjera në VM kanë me qenë shumë atë mira për familjet edhe për njerëzit në Kosovë. Më shpresë që këj vetë në ambetë vetëm një kujtemi bukur në fotografi. Po, në fotografi bashkë. Vetë mos në përsëritet edhe njëherë. Norik, të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit tonë. Edhe do t'jemi në pritje të fotografive të bukra për të pëndvitit që të mund. Po, shumë shpejt, falemderit. Falemderit. Të ndëruar shikues, ne këtu me Norikon kemi përfunduar emisionin për ditën e sot. Me unë ju leta kemë sërish nesër, do t'jemi bashkë me fillim nga ora 8. Dira të herë ju vazhdojnë tjene në shoqëri me programin në VM të Radio Televizionit Publik të Kosovës. Miru pashë.